Alkol ke përdor? 0 pak testet 2 minuta dhe vazhdan pike. Dhe i bëjmë testin? Po kjo? Po që është kjo? Ok. FPS-a 21. Me 50 euro, refuzon të bëjt test në alkoholit, ofron 50 euro, dhe ashtëgjën të drejtoria të i bëjmë dhe testit. Kam nevoj për patrullën, që bëjmë shëgjërimi për tek ekipse. Fryt, lëdhëm 4-5 sekunda. Jepi, jepi, fryt pak më fort. Vazhdo, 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 vazhdo. 1.27. FPS-a 21. Pranoj e bëri testin e parë, 1.27. Gjatë kohës që vjen patrulla po bëj dhe dytën që ti mbaron procedurën gjithë. Po po një kartë monedhë 50 euro. Ja dhe i dytën e morum. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Okej. 4 meta 80. 4 meta 80.